Më doat shumë sa se besoj që mund të gjindet një i tillë. S'kam frikë për asgjë, më mbrun shumë, më respekton dhe është shumë i pjekur. Është më i madh se unë mosh. Kjo s'më ka penguar asnjëherë. Tani presim një bebë dhe është dyfishu dashuria jonë. Përshëndetje histori tjetës. Falënderit që postoni brengat apo gëzimin tonë, këtu në faqe. Dua të jem anonime, ju lutem. Me gjithë se ko pak histori të lumtura, por dua të tem që kisha një jetë shumë të shtirë kohë më parë, e tani jam 24 vjetë. Historia ime është e lidhur me familje, sepse kurse ke ofër shtyllën në shtëpis, aty s'ka lumturi. Kështu që, fati ishte që prindi mos na deshi neve kur. Por e mira ishte që mbas shumë probleme e kishim një mamë, që përbalon të shumë altretime, në rriti me shumë vujtje e mundime, dhe tani pas shumë vuajtjesh, jemi pothuaj se të lumtura. Ajo kohë e hidhur, tash më ka kaluar, jetojmë jetë normale, me rëndësi shëndosh dhe të lumtur me gjëra që i kena. Unë jam e martuar që 4 vite, kam një burt mrekullueshëm. Më doat shumë sa se besoj që mund të gjindet një i tillë, s'kam frikë për asgjë, më mbrun shumë, më respekton dhe shumë i pjekur. Është më i madh se unë mosh. Kjo s'më ka penguar asnjëherë. Tani presim një bebë dhe është dyfishu dashuria jonë. Jetojmë vetëm me thëmë. Fati deshit që mos jemi në Kosovë dhe kemi jetë normale, pa probleme. Nga jetë asë gjëmë zdua dhe si kur të vdes tani, e di që jetova 4 vitet ljumëtura. Por tani që presim bebin duat jetoj 100 vjetë së bashku me burin, që ta edukojmë fëmin, ose tjerë fëmi që do vinë kismet. E të jemi pranë tyre, sepse unë rrita vetëm me një mamë, dhe e di që ka do të kesh familje të përgjysmuar. Dua të jem shembull, si unë ashtu edhe burri. Inshallah gjithë do të jenë të lumtur, të kenë harmoni në familje, e të gëzoheni dhe të drejtoheni rrugës së drejtë. Unë, për gjithçka falenderoj Allahun, sepse fal lutjeve tek ai tani jam e lumtur, e s'kam lot në sy. Faleminderit që dëgjuat këtë rrëfim të shpejt. Ju faleminderit e paqit në barësi.